Ju njohim me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryeministri i Shqipërisë takoi në Tiranë përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian për punët e jashtme Josep Borrell dhe kërkon ndihmë në përballimin e krizës energjetike dhe të çmimeve të larta. Në konferencë të përbashkët për shtypje, Edi Rama kërkoi që BE të mos të lë Ballkanin perëndimor jashtë ndihmës, sikurse vepron me vaksinat. Nëse Bashkimi Evropian do të ketë një plan për të mbështetur vendet qoftë për përballimin e krizës energjetike, që është sikundër edhe biseduam pjesa më e rëndë e krizës, qoftë për përballimin e pasojë tjera të luftës, të mos e lërë Ballkanin perëndimor jashtë, siç e lanë kur bën skemën e parë të shpërndarjes vaksinave. Ndërsa kërkoi që një vëmendje veçantë kushtohet ndërtimit të korridorit të 8, si një mundësi për të ulur ndikimin rus. Në këto kushte të reja bëhet edhe më strategjik në aspektin e korridorit sigurie. Këto ishin pak a shumë temat. Në lidhje me çështjen e integrimit, Rama tha se Shqipëria do të vazhdojë të shpresojë në një kohë që BE nuk është ende gati. Dhe ne jemi këtu të gatshëm të ulim më një herë në tryezën e bisedimit për antarësinë sapo të hapet drita jeshile, por nuk do ta humbasim asnjë minutë nga ai pak gjumë që flem që kjo të ndodhë, sepse ndërkohë do të vazhdojmë të bëjmë punën njësoj sikundër të ishin hapur bisedimet. Ndërkohë që Josep Borrell vlerësoi edhe një rolin e Shqipërisë në përmbushjen e të gjitha kushteve të vendosura nga Bashkimi Evropian, donse pranoi se ende nuk ka një datë për hapjen e negociatave. Do të vazhdoj të angazhohem të mbështes çeljen e negociatave gjatë presidencës franceze. Nuk është, domethënë, një datë e caktuar, por është horizonti dhe koha, dhe ajo që unë po them për Shqipërinë është e vërtetë edhe për Maqedoninë e Veriut. Nuk munguan dhe premtimet për ndihmën në përballimin e situatës së krijuar. Mbajta shënim analizën dhe çdo gjë pra që më tha zoti kryeministër gjatë pandemisë. Ne e mbështetëm Shqipërinë, por është e vërtetë që në fillim ishim të ngadalt në mbështetjen tonë. Pra, imagjinoni pra një plan nga këndvështrimi ekonomik dhe pasojat ekonomike të luftës. Sigurisht që në atë plan, në rast se pra të ky plan do të përfshi patjetër Ballkanin Perëndimor me Doimos, por mos mendoni që do të jetë një plan ekonomik për t'i dhënë përgjigje çdo lloj sfide të mundshme brenda NATO-s. U prezantua dhe paketa e 4-të e sanksioneve ekonomike ndaj Rusisë dhe bashkëpunëtorëve të presidentit Vladimir Putin. Kryeministri i Shqipërisë refuzon të rishikojë taksat dhe tarifat e vendosura me naftën. Gjatë një takimi me banorët në Durrës, Edi Rama nënvizoi se shqetësimi kryesor është fatura e lartë e energjisë elektrike që duhet të paguhet pjesërisht nga buxheti i shtetit me qëllim mbrojtjen e konsumatorëve familjar dhe të biznesit të vogël. Unë besoj që ata cilët bën përpjekjen e turpshme për të instrumentalizuar me një herë atë momentin e parë dhe krejt natyrshëm të alarmit tek njerëzit që çapo ndodh, e din që këtë e ka sjellë lufta. Dhe kjo e bën turbin e tyre shumë më të madh. Rishikimi taksave dhe tatimeve mbi nafta sipas tij do të çonte në falimentimin e shtetit. Po ato janë para që ne i vëmë dispozicion nga arga e shtetit. Dhe pyetja është shumë e thjeshtë. Nëse ne do të ulnim edhe taksat e naftës, siç thonë, se pa u futur në ato të ushqimeve të tjera të tjera që pastaj do të shkonim në falimentim me një herë, me çfarë do të financonim ne këto nevoja? Sipas kryeministrit shqiptar, sot problemi kryesor që kanë kompanitë është a do të kemi mundësi të mbajmë normal furnizimin dhe të sjellim të gjitha sasitë që duhet sepse vendet kanë bllokuar importin dhe nevoja nuk është e vogël. Partia Demokratike e Shqipërisë publikon të dhëna globale për çmimin e naftës dhe krahason ato me peshën që çmimet kanë në krahasim me nivelin e pagave. Përmes rrjeteve sociale, Jorida Tabaku i kujtojnë qeverisë se Shqipëria është vendi me të ardhurat më të ulta në rajon ku 40% e tyre shkon për ushqime dhe ujë, ndërsa 25% për karburantet. Sipas nënkryetares së Partisë Demokratike, paketa me 7 pika e prezantuar nga qeveria është qesharake dhe jashtë nevojave të qytetarëve. Taksat mbi naftën dhe oligopoli po rrisin çmimet më shumë se sa në çdo vend tjetër. Reagimi i qytetarëve është korrekt përballë arrogancës së korruptuar, theksoi Tabaku. Ulet sërish çmimi i naftës në Shqipëri. Bordi i Transparencës në drejtimin e qeverisë shqiptare vendosi që çmimi i shitjes me pakicë i naftës të jetë 203 lek për litër, duke shënuar një ulje me rreth 8 lek për litër, ndërsa çmimet e benzinës do të kuotohen në rreth 206 lek për litër, duke shënuar të njëjtin nivel ulje sikurse dhe nafta. Këto çmime do të jenë të vlefshme deri në datën 21 mars. Pas kësaj date, pritet një tjetër takim i bordit të monitorimit.
Kryeministri i Shqipërisë paralajmëron ngritjen e një bordi për administrimin e çmimit të shportës. Një takim me përfaqësues të importit dhe prodhimit të produkteve ushqimore, kreu i qeverisë shqiptare njoftoi ngritjen e një strukture e cila do të menaxhojë çmimet të produkteve bazë në këtë kohë krize energjetike. Nëse themi çmimi i vajit është ky dhe logjika e këtij çmimi është kjo, ai çmim nuk do jetë ndryshe këtu e ndryshe atje, ndryshe këtë. Do jetë një. Dhe kush do ta lëvizi për lart, do të humbasi gjithë sasinë që kanë dispozicion, edhe do humbasi edhe drejtën për tregtuar. Kryeministri premtoi se nuk do të lejojë që bizneset të dalin me humbje, por nuk do të pranojë që në këto krize të ketë përfitime në kurisë të konsumatorëve të pambrojtur. E vetëm ajo që ju do të ndani mendjen është që nuk keni për të fituar saç fitoni normalisht, kaq. Do të marrë vitimin do të ngrirë aq sa ju duhet për të vazhduar që të operoni pa pasur asnjë problem të paguani punëtorët po isoj, të vazhdoni operacionet po isoj. E pranishme në takim, Ministri i Ekonomisë dhe Financave Delina Ibrahimaj premtoi se janë marrë masa që për këtë kategori nuk do të mungojë importi. Gjithë palët u angazhuam në mënyrë që oferta të jetë dhe të vazhdoj të jetë e qëndrueshme dhe të mos mungoj produktin në tregun shqiptar. Për të gjitha ato biznese që nuk do të përmbajnë premtimit, paralajmërojnë penalitete. Kundër masave të qeverisë Rama u rreshtua dhe deputeti Selis Blu Arbia Galliu. Sipas tij, propozimet e shumicës në pushtet janë vetëm një fasad, ndërsa shumica prej tyre ka qenë të programuara. Një pjesë e mirë e tyre, gati 80%, nuk mund t'i quaj masa pasi kanë qenë të programuara në buxhet. Pjesa tjetër janë fasad që në thelb nuk prekin dhe nuk ndihmojnë familjet e konsumatorëve shqiptar. Sekretari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike sqaroi propozimet e demokratëve që nuk janë marrë parasysh nga majoranca në pushtet. Partia Demokratike ka bërë disa propozime konkrete në atë kohë, duke filluar nga reduktimi i TVSH-s për disa produkte të shportës, apo ulja e barrës fiskale për produktet të tjera. Këto propozime nuk u morën në konsiderat në atë kohë. Nuk munguan dhe kritikat për refuzimin nga ana e shumicës të interpelancës me kryeministrin Edi Rama. Deputeti Demokratët Bon Spau tregua kritikën e qeverisë në sallën e kuvendit për mënyrën e menaxhimit të krizës së çmimeve. Ai akuzoi qeverinë për mungesë përgjegjshmërie, teksa kërkoi marrjen e masave në përballimin e saj. Ju thot lëvizni në këmbë sepse mbrohet mjedisi dhe i bën mirë shëndetit. Ja kjo është këshilla pushtet e rritjes skandaloze të çmimeve, këshillat që japin qeveritarët dhe kryeministri popullit shqiptar. Spau kritikoi dhe qëndrimin e mbajtur nga kryeministri ndaj protestave të qytetarëve për çmimet e rritura të energjisë, karburanteve dhe të produkteve ushqimore. Më vjen turp për ata që protestojnë, thot kryeministri. Vetëm Shqipëria është ngritur në protesta. Duhet sikur protesta dirigjohen nga Kremlini. Turp TV kryeministrit, pasi Ukraina është në luftë dhe çmimet nuk ngrihen. 1 euro nafta është. Kurse Shqipëria nuk është në luftë dhe çmimet rriten me 40%. Pse? Se nuk ka shtet. Për Edmond Spaun, zgjidhja është heqja e aksizës së naftës. Ndaj kritikave të zëvendës ministrit demokrat financave reagoi dhe zëvendës kryeministri socialist Arben Ahmetaj. Sipas tij, qeveria shqiptare ka ofruar 5.2 miliard lek në ekonomi, do të vazhdojë të injektojë dhe më tej duke patur parasysh ndikimin që ka lufta në Ukrainë. Dikush këtu tha paketa s'mjafton, ai se një paketën. Ai se di sa është paketa. Paketa është 5.2 miliard injektim për të mbajtur aq sa të mundet qeveria. Sipas Ahmetajt, nuk ka vende në Europë që nuk i ka rritur çmimet e energjisë në një kohë që qeveria është duke mbajtur barën kryesore me gjithë nevojat e mëdha që kanë qytetarët. Paketa e rezistencës sociale do shkojë në shpirt të kësaj majorance. Ne kemi debatet tona brenda, a mund të bëjmë më shumë për qytetarët? Legjitime është. Pse? Se nuk jemi ujë ndënjur. Ujë ndënjur nuk jemi. Po dallimi është i madh dhe un prapë kthem qytetarëve. Një qeveri që përgjigjet me punësi ndaj qytetarëve dhe një majorancë dikushme që ka vrarë qytetarë në rrugë. Ahmetaj kundërshtoi propozimin për prekjen e taksave, pasi në këtë mënyrë, sipas tij, rrezikojnë pensionet. Fillimi i transportit të gazit mes projektit të Transadriatic Pipeline është përshëndetur nga presidenti i Shqipërisë përmes një statusi në rrjetet sociale. Ilir Meta u shpreh se përveç ndikimit të jashtëzakonshëm të këtij investimi në zhvillimin ekonomik dhe social të vendit, veçanërisht në zonat e kalimit të gazsjellësit, ky projekt rriti ndjeshëm pavarësinë e Europës nga gazi rus. Projekti Transadriatic Pipeline e përfshiu Shqipërinë në hartën e infrastrukturës energjetike strategjike europiane, veçanërisht e rëndësishme në këtë periudhë sfiduese ndaj arkitekturës së sigurisë europiane dhe euroatlantike,
shkruan kreu i shtetit shqiptar. Transadriatic Pipeline njoftoi se një sasi prej rreth 10 miliard metër kub gaz natyror nga Azerbajxhani ka hyrë tashmë në Europë nëpërmjet pikës së interkoneksionit në Kipoj, në kufirin Greqi-Turqi, aty ku TAP bashkohet me gazsjellsin Trans-Anadoli, nga sasia prej 10 miliard metër kub, rreth 8.5 miliard metër kub janë dërguar në Itali. Sali Berisha sqaron se ka refuzuar ndikimin rus në Shqipëri përmes kompanisë ruse të gazit Gazprom gjatë kohës që ai ka qenë kryeministër. Duke shfrytzuar lajmin për sasin prej 10 miliard kub gaz natyror nga Azerbajxhani, i cili ka hyrë në Europë, prej të cilave afërsisht 8.5 janë dorëzuar në Itali, Sali Berisha tregoi për rolin e tij në refuzimin e ofertës ruse dhe pranimin e projektit të Transadriatic Pipeline. Berisha kishte një mesazh dhe për ata që e shpallën non grata. Sali Berisha janë ofruar shumë atë më prallore që mund të imagjinoj kush. Por ai qëndroi në mbrojtje të interesave të vendit të tij dhe interesave europiane, mbasi isha i bindur se një darë gazi nga jugu dhe veriu i Rusisë ndaj Europës ishte lajmi më i keq për Europën dhe për Shqipërinë. Ishte Sali Berisha. Arrestoi 20 punonjës të call center në Tiranë dhe Durrës. Aksioni organizuan nga SPAK për mashtrim të shtetasve të huaj. Mes arrestuarve janë biznesmen dhe administrator të call centrave, por dhe punonjës e tyre. Arrestimi erdhi pas kërkesës autoriteteve gjermane. Ata akuzohen se përmes platformës Forex vodhën përmes mashtrimit 5 milion euro disa shtetasve gjerman. Aktualisht urdhër arrest ka dhe për dy persona të tjerë. Operacioni zhvillua në bashkëpunim me autoritetet gjermane, por dhe ato të Kosovës. Një ditë më parë dhe policia e Tiranës nisi hetimin penal ndaj 9 administratorëve të call center në Tiranë në akuzën e mashtrimit. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.